Femrat mesatarisht mund të mbajnë fshetsin 32 minuta, ndonse bindshëm premtojnë se do të mbajnë gojen e mbyllur për atë fshetsi, shkruan Daily Mail. Hulumtimet e reja që i ka bërë një kompanie produkteve kozmetike duke intervistuar 3000 femra, ka treguar se rreth 85% e femrave nuk mund të mbajnë fshetsin, pavarësisht se sa e rëndësishme ose e ndjeshme është ajo. Më së shpeshti informatën e marrë ndajnë me partnerin, shoqen ose nënën. Gjysma e të anketuarave thonë se pas ndarjes së fshetësisë ndjehen më lehtë, ndërsa 13% e tyre thonë se këtë gjë e bëjnë fshehurazi, vetëm sa për t'i përhapur thashëthemet. Rreth 40% e femrave thonë se është në rregull të ndahet ndonjë fshetësi me person të huaj, mirë po rreth 25% thonë se i bre ndërgjegja për keq përdorimin e besimit që personat e tjerë kanë pasur. Kjo anket ka treguar se femrat në të vërtet kalojnë në periudhë të mundimshme, gjersa përpjekjen që ta ruajnë fshetësinë e tjetër kujt. Ato këtë mund t'a bëjnë më së shumti gjysore, gjersa rjetet shoqërore dhe teknologjitë e reja vetëm sa u aletsojnë punën. Të.